Me argumentin se Lëvizja Socialiste për Integrim është bashkuar me Partinë Demokratike, dy këshilltarët bashkiak të Korçës kanë deklaruar largimin nga forca politike, nga e cila u zgjodhën në zgjedhjet e 2015-s. Këshilltarët e larguar nga LSI, Marinela Dervishi dhe Shkëlqim Larti, thonë se pas Partisë Demokratike qëndrojnë interesat të ertaruse dhe bashkimi i mundshëm me LSI-n e largon këtë forcë politike nga perspektiva europiane të vendit. Ne këshilltarët e LSI-së, Shkëlqim Larti, Marilena Dervishi, deklarojmë kalimin nga grupi i këshilltarëve të LSI-së pranë këshilltarëve të grupit të PS-s. Kjo forcë politike e bashkuar me Partinë Demokratike është larg Europës dhe larg punëve të mira që qytetarët prekin çdo ditë. Aq më shumë sot ku me çfarë po dëgjojmë, mbrapa PD-s është Moska apo forcat e tjera të erta që e mbështesin atë. Nga veriu në jug, prej dy javësh Lëvizja Socialiste për Integrim po braktiset prej këshilltarëve të saj të zgjedhur në zgjedhjet lokale të 2015-s. Numri total i këshilltarëve bashkiak të larguar nga LSI, me dy largimet e sotme shkon në 28. Deri më tani, largimet kanë ndodhur prej këshillave bashkiak të qyteteve Puk, Shkodër, Fier, Elbasan, Gjirokastër, Vlorë, Kurbin dhe Tiranë.